pa demarkacion nuk ka viza, po si të bëhet, Kryeministri i Kosovës, Isa Mustafa, ditë më parë u nis për në Bruksel me idenë e re të tij. Kjo ide përfshin te liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës me kushtin që nëse Kuvendi i Kosovës nuk ratifikon marrëveshjen e demarkacionit brenda një periudhe dyvjeçare, atëherë bëhet rikthyer regjimi i vizave për qytetarët, shkruan gazeta e re. Kryeministrit Mustafa pas takimit me komisionarin për çështjet e brendshme dhe migracion Dimitri Avramopoulos i tha që sa më shpejt të procedojnë në, me votim në kuvent të demarkacionit të kufirit me Malin e Zi. Njësi çështjeve politike Faik Krasniqi duke folur për Gazeta e Re para prakisht kritikoi idenë kryeministrit duke e quajtur shumë çesharake dhe kjo nga se vet ai e ka ditur se kjo ide nuk do të përkrahej nga Brukseli. Ideja e kryeministrit Mustafa ka qenë shumë çesharake, edhe Mustafa e ka ditur që një ide e tillë nuk do të përkrahet nga Brukseli. Kushti i padrejti demarkacionit për liberalizim të vizave është një nga kushtet e BE-s, edhe një gjë e tillë është përkrahur dhe nga vetë qeveria e Kosovës, qysh nga viti 2012. Prandaj BE nuk bën kompromise në gjëra të tilla. E sidomos kur është në pyetje Kosova dhe politikë bërësit e saj që nuk i merr edhe atë seriozisht, është shprehur Krasniqi. Në rast se dështon kalimi i demarkacionit, Krasniqi tha për gazetën e Rese, edhe nëse dërgohet në, në arbitrazh ndërkombëtar, nuk do të hiqej si kush demarkacioni dhe se qytetarët e Kosovës do të mbeten peng të izolimit mes pozitës opozitës dhe burokratëve të BE-s. Çfarë nëse nuk kalon demarkacioni? Atëherë nuk do të kemi edhe liberalizim të vizave që do të shtyhet kush e di edhe për sa kohë. Edhe nëse dërgohet në arbitrazh ndërkombëtar, nuk do të hiqej si kush demarkacioni dhe dihet që arbitrazhi merr shumë vite derisa të zgjidhë konteste ligjore. Kjo do të thotë që qytetarët e Kosovës do të ngelin edhe për shumë vite të tjera peng të izolimit mes pozitës, opozitës dhe burakratve të bëjes potencoj krasnici. Nga ana tjetër, sekretari i nismës për Kosovë Bilal Sherifi ka thënë për gazetën po e Rresës se sapo ky version i marrveshjes të rrezohet në kuvent, hapet mundësia e fillimit të një procesi të ri me malin e zi. Sapo ky version i marrveshjes të rrezohet në kuvent, hapet mundësia e një fillimit të një procesi të ri me malin e zi vlerëson Sherifi. Nëse nuk arrihet ndonjë marrveshje e re me ta, atëherë çështja mbetet të dërgohet në arbitrazh, shpjegon Sherifi për gazetën e Rresës. Marrveshja për demarkimin e vijës kufitare ndërmjet Prishtinës e Podgoricës Kosovës u nënshkruan në verën e vitit 2015 në Vjenë në praninë e përfaqësuesve ndërkombëtar dhe Mali i Zi e ratifikoi në kuvendin e tij duke i hapur rrugën vendit drejt antarësimit në NATO. Ndërsa në Kosovë marrveshja për ratifikimin e demarkacionit të kufirit me Malin e Zi pritet të procedohet për votim në kuvend brenda kësaj jave.